Pas a keni bo ndonjë marrëveshje me vetëvendosjen për ndarjen e posteve apo emrimin e ambasadorëve që po quhen politik? A keni marrëveshje para praktik? Marrëveshje nuk kemi, do thotë kemi theksuar marrëveshjen tonë të për qeverisje, që vendet ku janë emrime politike, do të pastaj të ndajmë bashkarisht, por me qenë se akoma s'kemi pas asnjë emrim të tillë, nuk do të s'kemi pas ndonjë veprim, por në moment që vjen, pastaj ne do të mirëmi veshë.